Si kryetare e kuvendit të Shqipërisë, Kosova është vendi i parë që vizitoj, sepse këtu jam në shtëpin time, tha në fillim të takimit me homologun e saj kosovar, Glaukën Jufcën, krye kuvendarja shqiptare, Elisa Spiropali. Pas takimit, Spiropali tha se Kosova për Shqipërinë është prioritet kombëtar, lartësoj marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve, njoftoj përgatitjet për një takim të ri mes dy kuvendeve shqiptare dhe theksoj se Tirana zyrtare pret që dialogu në Bruksel të përfundoj me një marrëveshje obliguese me nënshkrim, ku Serbia njeh Kosovën shtet. Duhet të ketë me domos si rezultat nënshkrimin e një marrëveshje të detyrueshme ligjore që mundëson njohjen e ndërsjellët mes dy vendeve, antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, si dhe trajtimin e drejtë të minoriteteve konform kushtetutës. Konjufca në anën tjetër tha se Kosova ka nevojë gjithmonë për mbështetjen e shtetit shqiptar. Si Republikë e Kosovës, marrëdhënien me Shqipërinë e shohim përtej raporteve tona ndërshtetërore. Më shumë e shohim si raport me vetë vetën. Krye kuvendari, kur u pyet për mos pajtimet e her pas hershme mes dy krye ministrave, tha se kjo nuk ka quar në ngrirje të raporteve mes dy vendeve. Zonja Spiropali nuk ka ardhë për me shkri kur gjo, me sa po e sho, ajo ka ardhë për me vazhdu atë që ka egzistu gjithmonë. Krye kuvendarja shqiptare ka zhvilluar edhe një takim me kryeministrin e vendit, Albin Kurti. Në takim u fol për kultivimin e marrëdhënieve vëllazërore mes të dyja vendeve. Me shumë rëndësi për ne të theksojmë që si në nivelin e bashkëpunimit mes parlamenteve tonë, mes kuvendeve tonë, marrëdhënie cila bashkëpunimi cilë është intensifikuar vitet e fundit. Kosova dhe Shqipëria kultivojnë marrëdhënie vazhdore, të cilët shprehen në çdo aspekt të ekonomisë, sigurisë, mbrojtjes, arsimit, kulturës, tregtisë, por edhe të dy kuvendeve tonë, si vende ku përfaqësohet populli për politikat të cilët i shërbejnë kombit tonë. Vizitën në Prishtinë, Spiropali e përfundoi duke bërë homazhe te memoriali Heroinat.